Përshëndetje, është kjo magazina informative, orës 18:30 minuta. Era e rëndë ku tërbon. Dobro večer, pregled në informativni od magazina televizije 21 minuta. Atë gati më shumë se 2 orë. Dobroveçer, informative në magazin në atë vëtë pajë se pjene. Dovemi në oborën e shkollës 25 maj. Mundishtë në magazinën informative 21 Live News. Këto janë kushtet në të cilat kanë mbetur. Fantastiki, fantastiki, fantastiki edhe... Informative në magazin në televizija 21. Këtë në dele të ngodur aqë. Sa bajle befi më mërë. Ode najgolem problem cena to.